Zonja dhe zotëri, përshëndetje, jemi në një ambient tjetër sot në Sport Magazin për të folur për basketbolin. Do të flasim me presidentin e Federatës Shqiptare të Basketbolit, zotin Avni Ponari. Zoti Ponari, përshëndetje, basketbolin nuk lëviz, nuk luhet ky sport tradicional në Shqipëri. Sipas juroj gjithë komunitetit basketbolit që ta kalojnë të periudhë të vështirë, me sa më pak dëmtime dhe të kenë gjithë shëndet të plotë. Kjo është shumë e rëndësishme. Jo vetëm Shqipëria, po e gjithë bota, po kalon një pandemi që ndoshta është nga më të qija që spaku për periudhën që ne e njohim, ajo përbën në rreziqe shumë mbaja. Jo vetëm për komunitetin e basketbolit, por për prindrit e këtyre lojtarëve të basketbolit. Gjatë kësaj periudhe, kam qenë kontakt me FIBE-n, po thuj se çdo javë, dhe çdo javë kemi patur telefonata me ta, ose me presidentin e FIBE Europës, ose me sekretarin e përgjithshëm të FIBE Botës, ose me sekretarin e përgjithshëm të FIBE Europës. Për të parë se çfarë ndodh në vendet e tjera në Europë, për të parë se çfarë duhet të bëjmë edhe ne. E vërteta është që qeveria shqiptare dhe këshilli teknik për këtë pandemi kanë vendosur që mos luhen lojrat me dorë, mos luhen lojrat të cilat ndodhen në sallat e mbyllura. E kundërta ka ndodhur në vende të tjera, duke përfshirë dhe Kosovën e Maqedoninë dhe vende të tjera që janë po marr këto që janë komshitë tanë. Dhe atje luhet basketboll, zhvillohet kampionati, zhvillohen garat dhe normalisht duke qenë se zhvillohen, edhe lojtarët ndjejnë veten më mirë dhe pjesëmarrja në eliminatorët ka qenë e organizuar dhe vazhdon të jetë organizuar. Ne arritëm të marrim pjesë pas tërvitje me ekipin kombëtar në Portugali, duke u ndeshur me Portugalinë dhe Bielorusinë. Duhet përgëzuar sepse ishte e domosdoshme pjesëmarrja, por me femrat nuk arritëm që të paraqiteshim dhe natyrisht kjo ishte një humbje e madhe për Federatën e Basketbollit dhe për Shqipërinë. Do të thoja që mundësit për ta zhvilluar dhe për ta hap basketbolin, mendoj që janë basketboli dhe voleybolli, sepse edhe në sallat mbyllura, pa pjesëmarrjen e spektatorëve, këto kampionate zhvillohen, televizionet mund të filmojnë dhe jeta e basketbolit do të jetë e pranishme, lojtarët do të jenë të aktivizuar, nuk do nërpresin, sepse nërpreja basketbolit një vit është shumë e rëndë për gjithë basketbolin dhe për gjithë ekipet kombëtare. Njerëzit shkojnë në palestër, është ambient i mbyllur. Nuk ka një paralizë midis këtyre lojrave, këtyre ambienteve? Unë nuk duhet të gjykoj, ne si federat, edhe federata e basketbolit, edhe volejbolit, edhe federatet e tjera, dhe Komiteti Olimpik, kanë kërkuar në qeveria shqiptare, kanë kërkuar në këshillin teknik që të hapen palestrat dhe të hapen të lojrat. Në mënyrë që ky kontingent kaq i madh lojtarësh të jetë, sepse janë hapë edhe shkollat. Nëse nuk do ishin hapë shkollat, do isha plotësisht dakord. Por mos hapja do i shkaktoi dëmet më dhaja basketbollit dhe natyrisht që i ka shkaktuar. Por nëse do hapej, unë mendoj që nuk do kishim ndonjë gjë më shumë se sa kemi për këtë pandemi. Sipas meje, unë nuk jam specialist, nuk jam ekspert, por fakti që kjo hapje ka ndodhur në vende të tjera, mendoj që ishte e domosdoshme që edhe në Shqipëri të hapej. Dhe nuk ishte pse të dikush të tregoj i ngurt në këtë lloj hapje të rëndësishme dhe të domosdoshme për sportin dhe basketbollin në përgjithësi. A keni ju kontakt me FIBE-n? Flisni me ata, diskutoni, i keni thënë që në Shqipëri nuk luhet basketboll, si mund ta zgjidhim këtë ngërç? Natyrisht ne kemi fol, kemi biseduar, ato e dinë që kjo është vendim i qeverisë shqiptare, çdo vendim është i vendeve përkatëse, nuk është vendim i përgjithshëm, kështu që duke qenë i veçantë vendimi për çdo vend të veçantë, atëherë dhe FIBA thotë që ne duam që Shqipëria të jetë pjesëmarrëse në aktivitetet ndërkombëtare. Me një justifikim të jashtëzakonshëm dhe ndoshta me duke mund të jetë hera parë që FIBA nuk merr sanksione ndaj mos pjesëmarrjes së ekipit kombëtar të femrave në këto eliminatore, që ajo të rëgohet e but me ne, sepse sanksionet do ishin shumë të mëdha. Ndoshta edhe deri në përjashtim,
për mos pjesëmarrje në garat ndërkombëtare. Kështu që unë do thoja që pavarësisht se sa është hap deri sot, pavarësisht se vështirësitë ekzistojnë, mendoj që qeveria shqiptare dhe ato që kanë në dorë të marrin një vendim tillë, le të fillojnë të hapin basketbollin ngadalë, në mënyrë që janari të jetë më aktiv dhe shkurti të na detyrojë, jo të na detyrojnë kuptimin e negativ, po të jemi pjesëmarrës në eliminatorët tjera me ekipet kombëtare. Është të domosdoshme që të mos tërhiqemi, por të jemi pjesëmarrës. Personalisht, ju jeni kënaqur me rezultatet e ekipit kombëtar, sepse djemt kanë qenë pa ndeshje. Ndodhë, është një situatë disi e vështirë. Natyrisht, në cilësinë e presidentit, unë do doja, pyetja jote është pak e pakëndshme, sepse çdo njeri që ka një punë dhe ka një detyrë do donte që të ishte në krye. Aq më tepër që unë e ndroja që të ishim në një rast të spaku në krye të një grupi, por nuk e arrim këtë. Ka shumë arsye që nuk arrim. Ka shumë gjëra që nuk shkojnë, të cilat unë i kam thënë herë pas here. Ne ndodhemi në një fazë në të cilën basketbolli nuk është profesionist. Basketbolli është një basket në Shqipëri, është basketboll amator, është basketboll që nuk i përgjigjet nivelit dhe kërkesave të vendeve tjera. Le të bëjmë krahasimin. Basketbollin e Kosovës, basketbollin e Maqedonisë, të Malit të Zi, të vendeve përreth, të vendeve të Evropës, pse basketbollin në këto vende është i zhvilluar? Kush janë shkaqet? Analiza është shumë e thjeshtë dhe këtë analizë e bën çdo njeri. Basketbolli modern, basketbolli profesionist zhvillohet nëse ka para. Nëse s'ka para, atëherë kemi vetëm lojra amatore. Okay, megjithatë ka pasur një bojkot nga futbolli, paktën ndeti një kohë gjatë dhe u rikthyen në për stadiume. Sa ndikon kjo për sportin tërësi dhe për ju si federatë? Futbolli është industri e madhe. Nuk është si basketbolli dhe voleybolli. Futbolli është ndoshta nga industritë më të mëdha në botë. Aty jo vetëm luhet futboll, por prapa atyre ndeshjeve janë qarkullojnë miliona ose miliarda para euro. Basketbolli është një loj tjetër, me karakter tjetër, e cila është me dimensione të tjera. Nëse krahasojmë FIFA dhe FIBA, FIFA është një nga institucionet më të mëdhaja dhe më të pasura në botë. FIBA është një institucion i Europës dhe i botës i cili nuk ka këto kapacitete. Ndoshta me vështirësi nga njerë mbyllin dhe vitet e tyre për shkak shpenzimeve të mëdha dhe garave që ekzistojnë. Pra janë dy gara të ndryshme. Duke qenë të tilla, futbolli edhe mund të bojkotojë dhe ndjehet pesha e saj, sepse bojkoti i saj shkakton humje të mëdha financiare në shumë tregje. Nërsa bojkoti basketbolit ose pjesëmarrja në bojkote nuk shkakton asgjë në pikpamje financiare. Humjet financiare janë të rëndësishme gjithmonë. Bojkotet financiare janë të rëndësishme. Nuk janë të rëndësishme bojkotet të kësaj natyre që largohëm, nuk gjëllojnë neshjet, do humësh 20-0, do marrësh një penalti dhe kaq. Basketbolit është një sport tjetër, është një sport i cili mbi jeton me mundësi që ka dhe me atë pjesë asaj gare që mund jetoj. Alban Xhaferi, një president i basketbolit, tashmë është në botën e futbolit. Albani është ideal kurajoz, mendoj. Ka hyrë në futbol, ka hyrë në basketbol, me dëshirën për të ecë. Mendoj që se cili në ndërtimin e një programi ka dhe në menje një plan biznesi, ka dhe një pik ku do të arrijë. Unë uroj që Albani të arrijë atje ku ka menduar të shkojë. Vështirësitë këtu janë shumë të mëdha, sepse mungon diçka që është shumë e rëndësishme. A keni menduar ndonjëherë ju të investoni në një sport tjetër mbase futboll? Unë nuk e kam menduar dhe nuk dua që të futem. Unë kam një përvojë në bizneset e mia shumë gjatë dhe natyrisht dhe në ndihmën e sportit, sepse në këto detyra që unë kam pas gjatë gjithë kohës që sporti, unë kam qenë thjesht një mbështetës financiar dhe jo
një njëri që kam përfituar asgjë nga sporti, pra gjithmonë i kam dhënë sportit dhe ndoshta ajo që i kam dhënë sportit është shumë e madhe dhe krahasuar me të tjerë që janë në Shqipëri dhe në Kosovë, nuk besoj që do ketë një kompani apo një individ që të ketë kontribuar kaq shumë financiarisht për sportin. Kështu që mendoj që ajo që unë kam bërë ka qenë një sakrific, do thoja, financiare, për ta mbështetur, për ta ndihmuar, qoftë Kosovë, qoftë Shqipëri. Dhe kam arrit atë që kam dashur, po thuj se e kam arrit. Nuk kam arrit me basketbollin në Shqipëri, me kontarën shqiptare, por kam arrit të nxjerr një balbon 5 vjet kampione të Shqipërisë, fituese 5 vjet e kupave, 5 vjet e superkupave. Kam arrit që të jem pjesë e Sigal Prishtinës, e cila ka 10-15 vjet që është kampione e Kosovës. Dhe kjo ka qenë satisfaksionet mia, të cilat më kanë ushqyer. Nuk e kam arrit këtu, do ta kisha arrit edhe këtu, nëse dhe ekzistonte baza ligjore që unë ta mbështesja realisht basketbollin në rrugën që unë e njoh mirë, si menaxher dhe si drejtues. Ju ishit një ndër iniciatorët e Ligës Unike pra Shqipëri-Kosovë, por diçka e tillë nuk funksionoi. Çfarë ndodhi? U krijuar Liga Unike, kjo është shumë e rëndësishme. U dha një mesazh shumë i rëndësishëm, që sporti dhe basketbolli i pari mund të krijojnë gara nërmjet dy vendeve, do thosha politikisht të ndara, por unë i konsideroj një lloj, sepse unë kam 20 vjet që bëj biznes në Kosovë, dhe në Maqedoni, dhe në Shqipëri, dhe duke qenë i tillë, unë e kuptoj që kjo është e domosdoshme. Ndoshta ne kemi menduar dikur kur Kosova nuk ishte në FIBA, pjesë antare FIBA-s, që ekipet e Kosovës të ishin pjesë e ekipeve të Shqipërisë, në një formë të cilët është një zgjidhje ligjore, jo e ndaluar, dhe që e kisha konfirmuar nga FIBA Europë, që po, në këtë formë ju mund të morin pjesë dhe ekipet e Kosovës mund të bëshin pjesë e ligës e kampionatit shqiptar basketbollit, duke qenë në këtë formë ligjore. Tani gjetëm zgjidhjen dhe natyrisht kjo është një zgjidhje shumë e mirë, por jam i pak kënaqur me veten që nuk arritëm të zhvillonim ndeshjet e para. Jam i pak kënaqur me veten që nuk e rifilluam. Jam i pak kënaqur që nuk jap dot përgjigje kampionatit të Kosovës dhe presidentit të Kosovës, ti them që po, nuk e bëjmë dot. E vetmja përgjigje ime është që nuk marrim pjesë, nuk zhvillojmë dot aktivitete. Në kuadër të pavarësisë Shqipërisë, mendova që të organizonim një kupë në Kosovë, kupë e pavarësisë, e cila përsëri pati pengesa nga më të ndryshmet dhe nuk morëm pjesë dhe nuk e zhvilluam. Uroj dhe shpresoj që të fillojmë vitin që vjen. Kur? Le ta shohim. Po, unë mendoj që do filloj. Qeveria shqiptare duhet të veprojë, nuk ka arsye të mos veprojë, mos ta lejoj, mos ta liroj. Duhet të liruar. Si shikon në basketbollin e dy vendeve? Me që jemi shumë pranë, jemi një të kompër, natyrisht, nga ana tjetër e kufirit. Ato qytete atje ku luhet basketboll dhe këtu, në dy anët janë shqiptarë. Okay. Kush është ndryshimi? Tani unë jam antar i Komisionit të Financave të FIBA Europës. E di se çfarë ndodh në të gjitha vendet e Europës dhe çfarë bëhet në të gjitha vendet e Europës. Dhe si është dhe si mbështetet basketbolli në këto vende. Pse pasi e njoh mirë dhe kam marrë përvojën dhe eksperiencat e tyre. Në të gjitha vendet e Europës, përfshirë dhe Kosovën dhe Maqedoninë, ka një ligj për sponsorizimin. Ky ligj është themeli i zhvillimit të sportit. Ai që se kupton, nuk do të arrit ta kuptoj asnjëherë dhe ne do mbetemi me një sport të këtij niveli, në të gjitha drejtimet. Ligji për sportet ta krijon mundësinë dhe hapësirën që të krijohen ndërmarrje sportive. Këto ndërmarrje sportive do garojnë tek kompanitë për të marrë para dhe kompanitë private së bashku me sportin do rriten së bashku. Kjo do bëjë që sporti të formalizohet, pra sepse asnjë kompani private nuk mund të japi para një grupimi sportiv nëse ai nuk është i regjistruar, nuk ka NIP dhe nuk ka strukturën e një kompanie private tjetër. Pra kjo është kompani sportive, kjo është kompani private, prodhimi, bank apo shoqëri sigurimesh. Duke u bërë këtë ligj, atëherë çfarë ndodh? Nëse kjo kompani private jep para këtij grupi që është sportiv apo kulturor, pasi unë nuk e përjashtoj as kulturën, atëherë çfarë do kemi? Do kemi një garë nga këto grupe sportive për të krijuar të ardhurë dhe për këto të ardhurë për të shpenzuar mbi bazën e kritereve dhe rregullave që shpenzohen në kompanitë të tjera.
Dhe kjo do çfarë do bëj? Do të formalizoj sportin tërësi, që është jo i numër i vogël, që mund të shkojë unë e konsideroj që është rreth 100.000 veta. 100.000 veta është numër i madh që merret me sport. Nëse arrim ta formalizojmë, do të ndërtojmë një ligj që është baza e zhvillimit sportit, atëherë ne për 5 vite, nëse e formalizojmë tani, në 5 vite ne do kemi një sport cilësor. Për këtë unë garantoj, sepse kjo ndodh në të gjithë Europën. Kush është ndryshimi midis Nerës dhe Kosovës? Është ky ligj. E para dhe e dyta janë krijuar ndërmarrje sportive, që është shumë e rëndësishme. Ndërmarrje sportive, për shembull, Sigal Prishtina ka një administratë të tërë. Sigal Prishtina ka profesor, ka njerëz që merren me gjithë grup mosha, ka krijuar akademi dhe tashmë duke shfrytzuar këto hapësira ligjore, ato kanë dhe financimin dhe natyrisht që ajo vetëm rritet, nuk ka më kthim mbrapa. Dhe ky sponsorizim bën atë që formalizon sportin, por dhe gjysma këtyre parave që shkojnë tek sporti, ato kthehen mbrapsht në sigurime shoqërore, taksa, tatimet, të cilat këto grupime paguajnë tek. Okej, okay, të paktën për ne që nuk e kuptojmë shumë mirë gjithë pozicionin e qeverisë. Në këtë mes qeveria humbet apo fiton? Pse nuk e bën? Për mua fiton. Përse nuk e bën? Arsyen nuk mund ta them. Por le të vi më i zoti i ekonomistave të qeverisë shqiptare, të Ministrisë Financave apo të Ministrisë Arsimit dhe Sportit. Tulet në tavolinë me mua dhe unë do t'i shpjegoj atij se çfarë fiton qeveria shqiptare dhe shteti shqiptar nga formalizimi dhe miratimi i këtij ligji. Dhe nëse del me humje, unë i them që largohëm dhe smerëm, idetë e mia nuk janë më të vlefshme. Por fakti që jo vetëm që është në interesin e tyre, por edhe për faktin se ky ligj është sot në të gjithë botën, e dini që ka një vend komunitet europian që e ka 100%, pra në rast se ti paguën 100% të të ardhur, të tatimit mbi fitimin tek federatat sportive dhe ka zgjedhur 5 federata, atëherë ti nuk do të dorëzosh para fare në shtet, por do t'i dorëzosh atje, tek ekipet sportive do t'i mbështesë ato. Dhe kjo është Hungaria. Ajo ka 100%. Gjermania ka 40%. Pse? Sepse do që të mbështesë sportin. Vendet tjera kanë 30, 20, 35. Pra, të gjithë botën është një ligj i cili e ka kriju këtë hapsirë dhe këtë mundësi. Dhe i ka kriju incentiva çdo kompanie private që të merret me sportin. Dhe pastaj, po të shohësh, të gjithë botën, emrat e sporteve, emrat e klubeve sportive, emrat e pjesëmarrësve gara, janë emrat edhe të kompanive tregtare. Nuk janë emra tradicional Partizan, se nuk kam asgjë me atë e Dinamo, po janë emra Skavolini, firma të mëdha nga më të ndryshmet, të cilat mbartin emrin e firmës sponsorizuese, e firmës që investon tek zhvillimi i sportit. Kur do fillojë basketbolli? Si e parashikon? Unë e parashikoj që ndoshta fillimi i shkurt hapja ndoshta do ndodhë nga mesi janarit dhe kampionati do fillojë nga fillimi i shkurtit. Uroj që kjo të jetë e vërtetë dhe uroj që të ndodhë. President, shëndeti juaj si është, sepse keni pasur pak probleme më parë? Tani janë shumë që e kanë kaluar Covidin. Unë jam nga ata që e kam kaluar pak më herët. Ndje e mirë, duhet të thënë që njerëzit duhet të kenë kujdes, por nuk duhet të kenë frikë. Duhet të përballosh më shumë me kurajo, sepse kjo është një sëmundje që luftohet me kurajo, më shumë se sa me ilaçe. Ilaçet s'kan efekt të kjo sëmundje. Shikojmë formë duke si e gati për kujdesi, për tre pikësa. Pa, do ecim, shpresojmë që do punojmë dhe do stërvitëm. Ishte kënaqësi që fola me ju, faleminderit. Faleminderit.